Mirdita dhe mirë se vini në konferencën për shtyp me rastin e vizitës zyrtare të kryeministit të Kosovës, Abdulla Hoti, në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në fillim do të drejtohen kryetarët e qeverive të dy vendeve dhe pastaj do të kemi pyetje që të parashtrohen nga dy pyetje për secilin nga ata. Urdhëroni zotë Rizaev. E faleminderit. I nderuar kryeministër Hoti, të nderuar anëtarë të qeverisë së Kosovës dhe profesorës së lartë nga Kosova që jeni me ne sot, të nderuar anëtarë të qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut, profesorës të mediave, të nderuar qytetarë. Së pari më lejoni që kryeministrit Hoti edhe njëherë t'i urojë mirëseardhje. Shtetet tona kanë marrëdhënie të shkëlqyera bilaterale dhe bashkëpunim të suksesshëm të udhëheqën nga parimet e respektit dhe përkrahjet të ndërsjellë. Dëshmi për këtë është edhe kjo vizitë zyrtare e kryeministrit Hoti, vizitë e cila paralizohet në këto kushte të ndërlikuara për shkak të pandemisë COVID-19. Kjo është një tregues i fortë që vendet tona kanë interes që edhe më tej të përforcojnë raportet bilaterale, bashkëpunimin në të gjitha fushat me interes të përbashkët. Në këtë drejtim, presim intensifikim të dialogut politik dhe mbajtjen e seancës paralajmëruar, seancë të përbashkët mes qeverive të dy vendeve në momentin e parë që kushtet do të lejojnë ato. Kjo ngjarje do të jetë një impuls pozitiv për zhvillimin e më të qeshëm dhe intensifikim të marrëdhënieve tona dhe bashkëpunim gjithëpërfshirës. Sot veç më dham angazhimin tonë që të fillojnë përgatitjet për këtë seancë ndërqeveritare si kontribut për përforcim të më të qeshëm të marrëdhënieve të mira ndërfinësore. Është edhe dërgimi 24 pjesëmarrëve të Armatës Republikës së Maqedonisë së Veriut në përbërjen e KFOR-it, që do të përforcojë edhe më tej stabilitetin si në Kosovë, ashtu edhe stabilitetin dhe sigurinë e të gjithë rajonit. Të nderuar, ekonomitë tona sipas strukturës, por edhe sipas të gjitha parimeve të funksionimit, janë të drejtuara njëra ndaj tjetrës. Me qëllim që të avancojmë më tej bashkëpunimin ekonomik dhe komunikimin, fuqishëm punohet për intensifikimin e lidhjes infrastrukturore të vendeve tona si pjesë e bashkëpunimit rajonal. Në këtë kontekst, dua që të theksoj se afërsia jonë gjeografike edhe më shumë do të afroj ndërtimi për angazhimin tonë të sinqertë për avancimin e bashkëpunimit dhe mundësimin e qërkullimit të lirë të njerëzve dhe mallrave, është hapi i madh i cili u bë me hapjen e pikës kufitare Bellanoc Shtantshiq. Për Maqedoninë e Veriut, Kosova padyshim është një nga partnerët tregtar më të rëndësishëm. Shkëmbimi tregtar mes vendeve tona zhvillohet lirshëm, pa doganime, sipas marrëveshjes së CEFTA-s dhe marrëveshjes për bashkëpunim ekonomik mes të dyja vendeve. Për këto më së mirë flasin numrat. Maqedonia e Veriut është një nga 5 vendet me të cila Kosova realizon shkëmbim tregtar më të lartë. Edhe në kushte të tilla të jashtëzakonshme të imponuara nga COVID-19, shkëmbimi tregtar i përgjithshëm për periudhën gusht 2020 është afër 170 milion euro. Të nderuar, çdo avancim i marrëdhënieve ndërfshirësore sjell stabilitet dhe perspektivë për të gjithë rajonin. Mu për këtë e përshëndesim marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, e cila u arrit në Washington. Në të njëjtën kohë japim përkrahje edhe dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës, e cila u iniciua nga Bashkimi Evropian. Ne përkrahim çdo zgjidhje e cila do të garantoj dhe përforcoj paqen dhe sigurinë në rajonin ton, do të mundsoj ardhmëri të ndritur për të gjithë qytetarët dhe të ta përshpejtoj procesin në antarësimin në Bashkimin Evropian. Në këtë rast dua që të shpreh përkrahjen ton të sinqert që Kosova sa më shpejt të arrijë progres në integrimin në Bashkimin Evropian përmes marrëveshjeve për stabilizim dhe asociim, si dhe arritjen e liberalizimit të vizave. Të nderuar, popullin thotë që fqinjt nuk zgjidhen, por janë ata të parët të cilët të dalin në ndihmë. Mu për këtë presim që Kosova të bashkangjitet bashkëpunimit rajonal i cili e udhëheqin Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Shqipëria me qëllim që karakteri i saj inkluziv të jetë prioritet për rajonin pa dallim të çështjeve të hapura politike.
Të premte në ardhshme do të kem takim me kryetarin Vučić dhe kryeministin Rama, ku një nga pikat do të jetë kjo, me qëllim që të dërgojmë edhe një ftesë të përbashkët. Kjo gjithsesi para se të gjitha është në interes të qytetarëve tonë, fillimisht për implementimin e 4 lirive të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave, shërbimeve dhe kapitalit që do të mundësoj integrim më të shpejt dhe harmonizim me Unionin Evropian. Për këtë angazhimi, përbashkët i cili buron nga vetë rajoni do të përfaqësoj vlerë shtesë për perspektivën tonë evropiane dhe për nizat ekzistuese të cilat janë në këtë funksion, procesi i Berlinit dhe Këshilli për Bashkëpunim Rajonal. Edhe njëherë, kryeministër Hoti, mirë se erdhën në Shkup. Ju falemderit, zotri Zaev, urdroni zotri Hoti. Faleminderit shumë, i nderuar kryeministër Zaev, për pritjen shumicore në Shkup. Kjo është vizita ime e parë në Shkup, për t'i uru edhe kryeministrit punë të mbarë në mandatin e ri që ka marrë. Edhe shfrytëzoj rastin që ta përgëzoj për veprime të jashtëzakonshme që i ka ndërmarrë në mandatin e kaluar. Veprime të rëndësishme nga njëherë që në politikë edhe mund të kushtojnë, sa i përket perspektive dhe karrierës politike të një kryeministri ose të një qeverie, por që hapin perspektivë për zhvillim edhe për normalizim të marrëdhënieve. Në këtë drejtim, arritja marrëveshjes me Greqinë është një sukses i jashtëzakonshëm, i juaj personalisht, me mbështetje të miqve, partnerve tanë ndërkombëtar, edhe besoj që është hapi mirë se si duhet të normalizohen marrëdhëniet në mbarë regionin. Ju përgëzoj për avancimin e madh që keni bërë drejt integrimeve evropiane, edhe në zhvillimin e nismave regionale, për cilat ne presim që t'ju bashkohemi dhe të punojmë bashkë në normalizimin e plot marrëdhënieve në region. Keni bërë një rrugëtim të gjatë, 30 vjeçar, si shtet, edhe ne edhe gjithë regioni ka shumë për të mësu në reformat që keni ndërmarrë në veçanti në fushën ekonomike, duke e rinditur vendin i juaj ndër reformatorët kryesorë në nivel botëror. Dëshiroj t'ju falenderoj në emër të qeverisë edhe të popullit të Kosovës për koordinimin e ngushtë që kemë pasë si dy qeveri gjatë këtyre muajve të luftimit të pandemisë, ku qytetarët e dyja vendeve, duke i tejkaluar gjitha procedurat byrokratike, kanë lëvizur shpejt për t'i kryer nevojat e tyre. Vjen mirë që dhe bisedën që kishim në mbledhjen e përbashkët tani, kemi një dakordim që të lëvizim përpara në disa ide, në disa projekte që janë interes të dy ekonomive tona. E mirë pres shumë idenë që të shkojmë drejt në ndërtimit e pikës përbashkët të kalimit kufitar, one stop shop të përbashkët, pas taj lidhjen e Prishtines me gazin këtu në Shkup, me mbështetjen dhe të partnerve tanë ndërkombëtarë, që do të transformoj komplet regionin edhe më gjërë sa i përket furnizimit me energji dhe stabilitetit të mbarë regionit në furnizim me energji. Më vjen mirë që ndëgjoj që keni avancuar në procedura sa i përket ndërtimit të autostradës nga Shkupi deri në Kofi. Ne kemi përfunduar pjesën tonë dhe besoj që duke avancuar edhe me ndërtimin e pikës së përbashkët kalimit kufitar, ne e lidhim Prishtinën me Shkupin në më pak se një orë realisht të lëvizjes. Më vjen gjithashtu mirë që ka gatishmëri të plotë nga ana juaj që shqyrtoi mundësinë e studimit të fizibilitetit për rrugën, për autostradën Tetov-Prizren, sigurisht specifikat që ka regioni atje, por duhet i marrim parasysh ato. Oda tona ekonomike dhe asociacionet e biznesit duhet jenë në ngushtë në koordinime odën ekonomike këtu, për të intensifiku bashkëpunimin, por edhe për të identifiku qëfar do pengese që ne mund të kemi në mes të dy vendeve tona saj përket intensifikimit të bashkëpunimit ekonomikë. Bashkëpunimi ekonomik jo nuk kufizohet vetëm në vlerën e eksporteve dhe importeve që kemi si dy vende, po te i kalon atë edhe në fushën e shërbimeve, po edhe në komplementaritetin që kanë dy ekonomi tona në plotë aspekte.
Unë pres që samiti Sofjes, i cili organizohet bashkë nga ju dhe nga Bulgari, për cilin ju përgëzoj, tjetë një sukses për regionin me kontributin e juaj, duke konkretizu disa nga nismat regionale cilat ju keni fillu në mandatin e kaluar, për tash mund t'i konkretizu dhe mund t'i qojmë për para së bashku si region, bi baza si vendet e Balkanit përëndimor. Pra presim padrim që takohemi prap në samitin e Sofjes më 10 nëntor që t'i konkretizojmë këto nisma. Është bërë një punë mirë në përgatitjen e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive tona. Kemi më se 40 marrëveshje të nënshkruara. Unë presim padrim që sapo të krijojnë kushtet, të organizojnë mbledhje të përbashkët, ku do të rishikojmë marrëveshjet që janë nënshkruar deri më tash për të pasur zbatimin e tyre, edhe do të identifikojmë mundësitë e tjera të bashkëpunimit duke nënshkruar marrëveshje të reja. Unë pres me padrim që t'ju mirëpres gjithashtu në Prishtinë, i nderuar kryeminist. Në vazhdimësi të ndaruar gazetar, urdhëroni me pyetje, urdhëruar që të kemi dy pyetje për një kryeministër, dy pyetje për kryeministrin tretar, filloj me Matil në televizion, urdhëroni. Dua që të parashtroj pyetjen deri tek kryeministri Zaev, edhe vetë përmendet që rruga Shkup deri në Blac, gjithsesi deri në Prishtinë, është një rëndësi strategjike dhe nuk flasim për vite, por me decenja. Më intereson se çfarë ju premtuat kolegu tuaj Hoti, a përmendet ndonjë afat në të cilin do të mundet që kjo rrugë të mbaroj, sepse jemi shumë larg nga realizimi i saj. Ne sot me kryeministrin Hoti biseduam për shumë detaje, unë do të përgjigjem për këtë që është e rëndësishme për këtë zgjidhje të autostradës, aq sa është e rëndësishme për Kosovën, po ashtu është edhe për Maqedoninë, sepse rruga do të zgjat 20-25 minuta deri në Prishtinë, 2 kilometra vetëm kanë mbaruar, ka fituar kompania Granit, një nga më e madhe në Maqedoni. Pjesa e dytë është në mbarim të marrëdhënieve të ekspropriacionit, ku do ta zgjidhim me stabin general, dhe momentalisht po zgjidhen ato 600 metra pika ndërkufitare që do të mbulohen nga IPA komponenta. Nëse i mbarojmë të gjithë këto gjëra deri në fund të vitit, unë besoj se në 3 mujorin e parë të vitit 2021 do të fillohet me realizimin e plot të kësaj autostrade. Dokumentet nga Banka Evropiane për zhvillim është e parashikuar që të bëhen për 3 ose 4 vite. Unë shpresoj që të arrihet për 2 vite apo 3, sepse me mekanizmat moderne mund që ta bëjmë këtë, duke pas parasysh se kemi humbur shumë kohë në çështje tjera si çështë ekspropriacioni, dhe në të ardhmen nuk do të kemi këtë problem. Ndërsa përsa i përket përgatitjes konferences ndërqeveritare për kondër kësaj zgjidhje të autostradës dhame dhe për përpulimin e në shkrimit të marveshës mes dy vendeve për interkonektorin me gaz natural që do të lidh këtë pjesë së bashku, dhe kjo është lidhje mes Shkupit dhe Prishtinës me gaz natural. Gjëja tjetër të cilën do të diskutojmë është hapja e një one-stop-shop në pikën kufitare mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës. Gjëja e tretë që do të fokusohemi është mbarimi i dokumentacionit projektues TETOF Prizren për projekte të arshme për realizim me vendeve tona, dhe besojmë që mund të përpullojmë edhe planet të mira për zhvillimin e turizmit në pjesën e malit Shar dhe pjesën e nga ana e Kosovës, përshka këtë ofertës të përbashkë që të dyja vendet mund që të dërgojmë deri tek investuesit potencial për një qender moderne turistike dimrore, kështu që kemi mjaft perspektiva në të cilat dhe të bashkëpunojmë. Televizionin 21 urdhëroni me pyetjen tuaj. Jete drejtuar për kryeministrin Hoti rreth çështjes kufive për shkak të rritjes së numrit infektuarve me virusin korona, vjeshta dhe dimri që mund të jetë edhe më shumë, pra janë rritur numrat. A folët për punën e kufive që kanë qenë të mbyllur deri vonë, u hapën tani kufit pa kushte, pa test PCR, dhe a ekziston mundësia që të vendosen sërish kushte për teste? Faleminderit.
Ju falënderit, unë falëndrova qysh në fillim kryeministrin Zaev për një bashkëpunim që kemi pas shumë të ngushtë në menaxhimin e pandemisë. Dy ministrit tona të shëndetësisë kanë punuar gjatë gjithë kësaj kohe së bashku. Të gjitha veprimet që janë ndërmarrë sa përket kalimit të kufirit nuk duhet të shihni si kufizime, po si veprime që duhet të ndërmarrim ne së bashku dy qeverit për të menaxhuar situatën me këtë pandemi. Në Kosovë tash është gjendja pak më e mirë se sa që ka qenë më herët në këtu në Shkup dhe më gjerë ka fillu të rritet numri. Bashkëpunimi është i ngushtë në edhe në shkëmbimin e përvojave dhe të informacioneve të nevojshme. Atë që po bëjmë është që të marrim parasysh të gjitha protokollet që janë të përgatitura nga OBSH dhe nga organizata tjera ndërkombëtare, sa i përket vendosjes së masave që kufizojnë për hapjen e virusit. Pra çfarëdo mase që ndërmarrim ne, ose që ndërmerr qeveria këtu në Shkup, duhet kuptohet si mas për të parandaluar për hapjen e virusit e jo si kufizim ndër shtetror. Kanal 5 televizioni urdhëroni me pyetjen. Pyetja ime është për kryeministrin e Kosovës, Hoti, si e komentoni qëndrimin e Antonio Butieros për kryetarin e Kosovës, tha që dhe Kadri Veselin e parandalojnë punën e gjykatës speciale për krime lufte. Faleminderit. Besoj që Kosova ka dhënë gjithmonë evidencë edhe ka tregu vendosmëri që të respektoj plotësisht vendimet e organeve të drejtësisë. Gjithmonë duhet nisemi nga parimi që secili që mund të përfshihet në këto procese është i pafajshëm derisa nuk ka një vendim përfundimtar të gjykatës. Në këtë gjykatë, në cila do procese tjera, nuk gjykohet lufta e popullit Kosovës për liri e pavarësi asnjëherë, dhe duhet vlej dhe duhet respektohet plotësisht parimi i presumimit të pafajsis derisa nuk ka një vendim përfundimtar të gjykatës. Ne besoj që edhe në të kaluarën, kur liderët ndryshëm institucional në Kosovë, ose figurat ndryshme politike, kanë qenë të përfshirë në këto raset hapra nga gjykatat, kemë të regu maturin e nevojshme shtetënore dhe institucionale për të respektu plësish pavarësine institucioneve të drejtësisë. Duhet pas parasysh gjithashtu që kjo gjykatë është pjesë e sistemi drejtësisë të Kosovës e vendosër përkësish në Hakë. Faleminderit. Dhe pyetja e fundit, Alsat, më televizioni, urdroni. Një faleminderit, do të përshtroj një pyetje me dynën pyetja. Pyetja para është për kryeministrin. Ju thatë se për autostradën Shkup-Blac ende punohet në ekspropriacionin dhe dokumentacioneve kështu me radhë, por ne e shohim se për 3 vite Kosova i ka ndërtuar 60 km, ndërsa neve në duen 3 decenje që të ndërtojmë vetëm 12 km. Dhe ende punohet në dokumentacionin e kësaj rrugë. Dhe pyetja e dytë do tjetë për të dy kryeministrat nëse mundet, do me thënë, kur ishin gjarjet në Kumanov, thatë që do të kërkon një hetim ndërkombëtar për këtë rast, ku ishin të përfshire dhe përfaqësues më të lartë të ishin në qeverinë atë kohë. Dhe pyetja e dytë, ka kërkuar të sot dhe biseduat me kryeministrin Zaev dhe përfaqësuesit e qeverisë tonë këtu në lidhje me ekstradimin e të gjithë atyre personave që ishin të përfshirë në rastin e Kumanovës pra rreth 5 vite më parë. Unë ju faleminderoj për pyetjen, do ta japim përgjigje vetëm në pyetjen e parë, zoti Zaev, futroni. E faleminderit për pyetjen. Së pari, edhe në Kosovë, disa vite me radhë është punuar në dokumentacionin projektues edhe në ekspropriacionin, dhe kur filloj që të ndërtohet rruga, ajo ndërtoa për 3 vite gjysme. Unë besoj se kur të filloj me ndërtimin fizik të rrugës,
mundet që të mbarojmë edhe për 2 vite gjysmë me këtë autostradë. Onin e Stenkovec dhe duhet që të zgjidhet ajo që është e lidhur me shtabin general dhe duhet të merren vendimet adekuate që të mundemi që kur të hin operativa të përpunojnë rrugën. Besoj se me një dinamik të mirë do të mbarojmë këtë zgjidhje. Nuk është lehtë sipas ligjeve të cilat japin të drejta evropiane të qytetarëve që janë pronar të tokës dhe të institucione që të respektojnë të gjitha procedurat ligjore me vendosjen e ankimeve dhe që të mund që të filloj implementimi fizik i çfarë do lloj zgjidhje infrastrukturore dhe ashtu edhe për autostradën Shkup dhe Blac. Me këta e mbarojmë preskonferencën e sot me lider me vizitën zyrtare të kryeministrit të Kosovës në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit.